Dikur Shkupi konsiderohej si një ndër qytetet me popullatën më të madhe shqiptare. Ndërsa sot, diçka më shumë se 100 vite më pas, zyrtarisht ata janë vetëm 20%. Kryeqyteti i ri duket sikur nuk ka më vend për shqiptarët, të cilët shpesh trajtohen si një trup i huaj, apo më keq, të ardhur së fundmi këtu. Shkupi është një vend i çuditshëm, që flet me shkëlqimin e ndërtimeve të reja që lartësojnë një histori të shkuar. Por që në fakt, dukshëm janë boshti artificial, mbi të cilat synohet të ngrihet e ardhmja e Maqedonisë së sotme. Në të shqiptarët janë të mënjanuar. Shkupi i ri i projektit 2014, siç njihet ndryshe, ka varrosur nën vete historinë e tij dhe gjithçka e rrethon. Nuk është e vështirë të tregosh të vërtetat e Shkupit, ato që ai fsheh, të shkuarën dhe historinë e këtij qyteti. Ku shkojnë rrënjët e tij, cilët janë banorët e parë? Çfarë shihet pas monumenteve shekullore dhe atyre të bëra së fundmi? Ne do të zbulojmë Shkupin tjetër, atë të vërtetin, atë që fshihet edhe sot në këtë qytet. Shkupi llogarit sot rreth 700.000 banorë dhe ka një shtrirje të gjerë që pak ka të bëjë me qytetin e dikurshëm. Mjafton të kujtohesh se qendra ka qenë brenda mureve të Kalas, e më pas diku në shekullin e 14, ai u shtri në zonat rreth saj. Pamjen lagjeve të vjetra ia dhan Osmanët, që pas vitit 1392 pushtuan Shkupin. Por qyteti ndërtimet i hodhi në krahun tjetër të Vardarit vetëm në vitin 1918, përmes një projekti urbanistik që serbët pushtues e kishin nisur që vite më parë. Megjithatë, kjo ishte vetëm pjesa e vonë, sepse ky fortifikim që lidhet me Shkupin dhe banorët e vjetër të tij, historinë nis që në antikitet. Për të kuptuar dhe njohur rrënjët e Shkupit, duhet domosdoshmërisht të prekim kalan e këtij qyteti. Fillesën dhe të vërtetat që ajo fsheh, e të cilat pohohen jo thjesht nga autorët antik, por edhe nga dokumentacioni që gjendet edhe sot në arkivat e këtij vendi. Gjurmët e para të zbuluara në këtë kala nisin që në shekullin e 11 para Krishtit. Një ndër elementët më të fortë që kanë nxjerrë këtu nën toka ka të bëjë me banesën e njohur më se 3000 vjeçare, të cilën ekspertët vendas e lidhin me fise të egra, siç i konsiderojnë papërcaktuar etninë e tyre. Shpesh trajtohen dy teza për Shkupin e dikurshëm: ka lindur në kalan e sotme apo pa kilometra më tej. Megjithatë, ky është dyzimi i vetëm. Ato që kanë më shumë rëndësi janë të dhënat e shumta që vijnë nga antikiteti për identitetin e banorëve të parë të tij. Në shekullin e 4 para erës sonë nisi urbanizimi i Kalas dhe ajo u shndrua në kryeqendër të fisit ilir të Dardanëve. Të njëjtin pozicion do t'i njohin edhe romakët gjatë pushtimeve të tyre. Shkupi do të kthehej në një pikë të rëndësishme të ngjarjeve që takohen mes shteteve ilire. Të paktën, kështu do ta përmendin studiuesit e historianët Prokopi Cezares, Herakli, por edhe Marceliusi. Ja ku dallohet edhe në këtë hartë të shekullit të dytë, çka konfirmon rëndësinë si rrugë kalimi që kishte në atë kohë. Por pavarësisht të dhënave të shumta, realiteti që ofron sot Kalaja dhe pjesa e saj më e dukshme arkeologjike është krejt tjetër. Të dhënat arkeologjike janë të kufizuara për dy arsye. E para, sepse nuk janë bërë kërkime sistematike, dhe në rastet kur është dërhyrë në kalan e Shkupit, është mënjanuar tërësisht shtresa antike, po prehistorike, epokës ekurit edhe periudës romake. Dhe kjo është bërë me qëllim, unë kam pas rastin të vizitoj para 6-7 vjetëve kërkimet që u bën në kala, edhe publikisht e kam thënë që nuk mund të bëhen kërkime të një anshme dhe të prishen shtresat kulturore. Absurdi më i madh që do mund të gjesh sot në kalan e Shkupit lidhet me muret e saj. Ata më të vjetër janë më të rënuarit.
ndërkohë është ngritur një rrethim muresh tërësisht nga fillimi, që nuk kanë asnjë lidhje me këtë fortifikim. Janë mure të reja, të ndërtuara vitet e fundit, e përmes të cilve synohet të forcohet një histori tjetër, duke i dhënë rol carit bullgar Samuil, të cilit i është ndërtuar edhe një bust gjigant jo larg. Ne si shoqëri civile edhe si studios argumentuam në gjitha aspekte duke nxjerr dokumentet slave dhe maqedonase të cilët ishin botuar më herët gjatë ekspeditave të tyre të cilët kishin bërë interpretime shkencore se kjo kala është tipike ilire, pas një dyshim. Por nësë autorët e antikitetit nuk merren si referencë qëllimisht nga arkeologët maqedonas, ja çfarë kanë thënë vet ata ose serbët në gërmimet e kryera në periudha të ndryshme. Ekspedita e vitit 1953 në udhëqen e dyshes Kotskova Slavska vërtetoi se nën kalan e sotme fshihej një kulturë shumë herë më e lashtë. Kjo ishte një arsye edhe pse gërmimet u ndërprerën. Kjo është gazeta Maqedonia e Re, botimi datës 28 maj 1967. Ku shkupi jo vetëm konsiderohet një kala ilire, por edhe emri sipas shkrimit është i tillë. Sigurisht kjo gazetë referohet të dhënave që gjenden në një buletin shkencor të Qendrës për Konservim të publikuar në 1966. Arkeologu pjesëmarrës në këto gërmime, Živojin Vinčić, përcakton pikërisht në këto të dhëna se kalaja e shkupit është me rënjë ilire, ashtu si emri i qytetit që është i tillë dhe që është ruajtur e gjendet tek pasardhësit e tyre. Mund të shkohet edhe më herët, po ime të përafërta ka dhënë edhe Enciklopedia Popullore Serbe e vitit 1921, ku shkupi konsiderohet edhe këtu i lirë. Ndërkohë në botimin Serbia Jugore në 15 mars 1922, shkruese banorët e parë të këtij territori janë dardanët, bijtë e ilirëve, në jug të Dardanisë, kushurinë të Dardanëve, pajonët. Këto janë vetëm një pjesë të dhënave që gjenden në arkivat maqedonase dhe ato serbe. Burimet historike, megjithëse janë fragmentuara, duke u plotësuar edhe me burimet arkeologjike që vijnë nga kryesisht nga gërmime të rastit, nuk janë të gërmime të mirëfillta, sepse kjo ka qenë tendenca dhe vazhdon të jetë tendenca, ato provojnë që kjo tregë është plotësisht ilire. Për autoktonin e vazhdushme iliro-arbërore shqiptare kanë shkruajt tujt, por edhe sërbët, edhe maqedonesit kanë shkruajt kur nuk kanë qenë të ngarkuar politikisht. E me gjitha të kalaje sotme apo literatura shoqëruese nuk thot asgjë për këto pjesë. Në fakt emri shkup njëhet shkencërisht si ilir edhe nga shumë studiues të tjerë, si i madhi Aleks Buda, studiuesi me origjinë kroate Stefan Antoljak, Zef Mirdita, gjuhëtari kroat Petar Skok, arkeologu Qiro Tuherka e shumë të tjerë. Një nga monumentet më imponuese të qendrës së qytetit të Shkupit është ai i Aleksandrit të Madh, djalit të Filipit të dytë dhe ilirës Olimbi. Ai ka qenë një nga generalet më të njohur dhe të suksesshëm të botës antike, e për të cilin të dhënat nuk mungojnë. Për Aleksandrin e Madh referencat janë të shumta. Thuajse të gjithë autorët antik kanë lënë të shkruar elementë të qartë përmes të cilëve mund të plotësohet figura dhe identiteti i tij. Filipi i dytë, busti i të cilit qëndron ballë atit të birit, është djalë i një babai maqedonas dhe një nëne ilire, nga fisi i lynkesëve, siç dëshmojnë historianë studiues si Livi, Plini, Straboni, Ptolemeu e tjerë. Mes tyre në qytetin e Shkupit është edhe memoriali Olimbis, nënës Aleksandrit. Ajo ishte bije dy prindërve ilirë, pra duke u referuar autorëve të antikitetit, rezulton se vetë Aleksandri i Madh kishte tre gjyshër ilirë dhe vetëm një maqedonas. Por çfarë thot historiani romak Kurt Ruf, i cili shkroi jetën e Aleksandrit të Madh në 10 libra? Duke patur frikë për të ëmën dhe për veten, Aleksandri vajti tek mbreti Iliris në vitin 337 para erës sonë dhe e la të ëmën e Pir, ku ishte mbret vëllai i saj. Ja të dhënat që ka lënë pas shkrimtari grek Pausania,
për dy figurat e njohurat të lashësis, Aleksandrin e Madh dhe Piron e Epirit, që vinë nga i njëjti fis. Në Athinë gjendet portreti i Piros. Ky nuk i ngjante fare Aleksandrit me të cilin ishte fis. Sigurisht në këto memorial nuk mund të identifikosh asgjë. Shkupi mund të konsiderohet sot pa dyshim si kryeqyteti i memorialeve, i statujave dhe i ndërtesave të një stili jo pak të veçantë. Por, cila është lidhja mes tyre dhe maqedonasve të sotëm? Le të shqyrtojmë historinë. Që kërkoj përmes kodeve të ti të slavizonte në mas popullsin shqiptare, të cilën në fakt të gjitha bustet janë një bashkim figura shqiptare, serbe apo bulgare, që paraqiten si pjesë e historisë së maqedonasve të sotëm. Po të shikosh me kujdes mes gjithë këtyre statujave, do të dallosh se edhe ato që janë paraqitur si të shqiptarve, i përkasin viteve post 1900. Një formë kjo e dukshme për të treguar se shqiptarët në Shkup kanë ardhur vetëm pas kësaj periudhe. Gjithçka tjetër është e shuar. Mes rreth 100 busteve, shqiptarë janë vetëm ato të Adem Gajtanit, poet i viteve 39-82. Gazetarit dhe shkrimtarit Myrteza Peza, 1919-1981, dhe Nexhat Zekeris, po ashtu poet i shekullit të 20. Asgjë tjetër nuk ka, asnjë figurë, edhe pse në këtë vend janë ngritur buste që nisin që nga antikiteti. Edhe figurat e gdhëndura në njërën prej urave, dallueshëm, janë shqiptare. Me kujdes mund të kuptosh se aty pasqyrohet e famshmja valle e shpatave. Apo veshje të ndryshme që i përkasin shqiptarve e që janë përvetësuar. Nuk mund të mos vizitojmë edhe muzeun arkeologjik. A do të ketë diçka për shqiptarët? Të shohim. Sigurisht nuk mund të hyjmë me kamera të madhe. Do të na duhet të përdorim mjetet tona alternative. Shkojmë. Ti kam përpunuar dhe shko shqipni vetëm se pjesë e mbushme. Për fat një prej ciceronëve është shqiptar. Ai na shoqëron përgjatë gjithë muzeut, ku ekspozohet historia, sigurisht në versionin Slavo Macedonas. Pajonët që reklamojnë jo pak në disa pjesë të muzeut, gjithkund trajtohen si Macedon, pa asnjë lidhje me Ilirë dhe Ilirin. Por, edhe për ta, historiografia ka qenë më së e qartë. Fjalori enciklopedik shqiptar, botimi i Akademisë së Shkencave, jep këtë përkufizim për pajonët. Pajonët janë grup fisësh ilire që banonin në luginën e sipërme të Aksiosit dhe degëve të tij.
Nëse kërkon fakte nga burime të ashtu quajtura të pavarura, mjafton të shfletosh autorët antik: Herodoti, Aristoteli, Polibi, Diodori, Straboni, Taciti, Pausania e tjerë, i konsiderojnë një fis i lirë dhe bashkëpunëtor të hershëm të Dardanëve. Ja si shprehet Apiani, historiani grek i lindur në Aleksandri. Prej helenëve ata quhen Paion, kurse prej romakëve Panon, të cilët i përfshinë Iliri. Për këtë arsye, më duhet të flas mbi këtë në kapitujt e Iliris. Por historia e deformuar nuk përfundon këtu. Ja si si paraqitet nga Ciceroni, kjo përkrenare ilire e ekspozuar në njërën nga pjesët e muzeut. Identiteti i saj nuk shkruhet poshtë objektit, ajo prezantohet thjesht si përkrenare, pa treguar se kujt i përket. Kjo është përkënënore që diskutim që më përë në bisekund, dhe me thonë përkënënorja i lire. Që në fakt, dhe me thonë kjo... Pa e marë. Pa e marë. Po se... Kjo është, do dhe që kena vedhën, apo kena dhe diska tjetër? Kjo është, dhe me thonë si për... Kjo është po, që është të përkëtuse. Si përkënënore dhe pastoj të penullës pulmonit kryës. Kur një përkrenare i njëjtë si kjo në fotografi, e njohur botërisht si ilire, nuk tregohet si e tillë, sigurisht nuk mund të mendohet që Filipi i dytë, Olimpia apo Aleksandri i Madh të identifikohen edhe në prejardhjen e tyre ilire. Që periudhë? Ne bëjmë një gabim fotografik. Ajo shkruhet Olimpia. Është më shqipe. Fakti që në Shkup janë gjetur objektet birfillta ilire, përkrenare, arb, që janë datuara në shekull 6, 5, 4, para Krishtit. Janë probat pa diskutushme. Për shqiptarët është vetëm një pjesë, ajo që njëhet si kultura e Komanit dhe që ka të bëj me mesjetën. Pra e thënë ndryshe, historia e shqiptarëve në muzeun arkeologjik lidhet pas kësaj periudhe. Asgjë nuk ndryshon edhe balbusit me dyllë dhe Justinianit të parë, edhe ati të qënit i lirë i fshihet. Për historiografi në nëharë konservatë se vetëm se kanë qenë një lindur në qatën tonë. Nuk të duhet, po qa që duhet, qëtë Macedonë, qëtë dhirë, që? Imperator Bizant. Nuk i të faqa është. Në fakt, historia e vërtet e Justinianit të parë nuk lidhe thjesht me rindërtimin e Shkupit pas tërmetit, por edhe me forcimin e krishterimit në të zona. Mendohet sa ju përhap këtej që në kohët e perandorit i lirë të Romës, Konstantini i Madh, në shekullin e 4-të. Është fakt se edhe Vestlavët në dyndjet e tyre në fund shekullin e 6 dhe fillimit atit të 7 do të merrnin krishterimin nga vendasit. Kjo pasoi me shkatrimin e masë të objekteve të kultit iliro-bizantine, mbi të cilat u ngritën ato slave. E njëjta politikë represive u ndoq me shqiptarët katolikë të Shkupit, e po ashtu me ata ortodoks të Rrethinave. Që gjatë shekullit 18 e më pas në atë të 19, bulgarët përmes kishës së tyre detyronin shqiptarët ortodoks të deklaroheshin si bulgar. Të njëjtën skemë ndoqi pas 1912-s se në vazhdim edhe kisha serbe. Sot mendohet se në të gjithë Maqedoninë ka më se 100,000 shqiptar ortodoks që jetojnë në zona të ndryshme, mes tyre edhe në qytetin e Shkupit, edhe pse pak e pranojnë identitetin e tyre shqiptar. Vidite krstonosna ta vojna. Më kanë akuzuar se duke pranuar se jam shqiptar kam dashur të asimiloj popullin Maqedonas. Më sulmoi jo thjesht kisha Maqedone, por edhe mediat. Dukej se sulmi ishte i organizuar, sepse paralelisht më goditi edhe gazeta Dnevnik, ku raportuan disa artikuj të pabesueshëm dhe të rëndë për mua. Sulmet në emeje shkuan deri aty, sa pati edhe njerëz që më sulmuan fizikisht, e kjo ka ndodhur disa herë. Më dogjën edhe makinën, unë nuk jam njëri i pasur. Ndihemi shkatëruar, jam i friksuar, ta them shkurt. Përmes kanalit tuaj që është më i shikuari do t'ju lutesha për ndim, pa dallim nga ku vjen, nga të gjithë vëllezrit tan shqiptar, veçanërisht nga Shqipëria dhe Kosova. Nuk kanë patur fat më të mirë edhe shqiptarët katolik. Sot në të gjithë Shkupin kanë mbetur jo më shumë se 200 familje të tilla. Mjafton të rrotullohesh në rrugët e tij për të prekur kudo tabela që informojnë apo reklamojnë se ky është qyteti Nën Terezës. Por askund, as në muzeun që i përket, nuk thuhet se ka qenë shqiptare. E këtu është shtëpia, këtu ka qenë në vorë të kishës
I ka qenë edhe shkolla, shkolla e parë shqipe katolike në vitin 1921 ku Nën Tereza ka qekosh. Këtu në kishën e Nënës Tereze, pra në vendin ku ka qenë i pekri Lazar Mjeda, Pjetër Bogdani e tjerë, ne sote kësaj dite nuk kemi një famulitar, një priftë i cili do të mund të drejton në meshën në gjuhën shqipe. Për këtë kemi bo shumë kërkesa, mirë po nuk kemi asë në dyrë të hapura. Qyteti ka dy kisha katolike që frekuentohen nga shqiptarë dhe kroatët, e me gjitha të, i peshkvi është Maqedon, ndërsa priftërinët janë dy kroatë dhe një sloven. Shqiptarët prej më se 25 vitesh nuk dëgjojnë Shqip në kishën e themeluar nga paraardhësit e tyre që në kohën e Justinianit. Por, si u asimiluan shqiptarët e krishterë? Ndaj katolikëve shqiptarë dhe ortodoksëve shqiptarë ju dhanë tre mundësi. O të konvertohen me mjete materiale ose me gjëra tjera, dhe elementi dytë ishte që duke u bërë presion, dhe elementi tretë ishte ai që nuk e pranonte këto dy çështjet e para, çpërngulej. Dhe shumë shqiptar katolik nga këto treva sot i kemi në Kroaci, në Kosovë edhe në vendet tjera të largëta. Shkupi nuk ka qenë dhe nuk është më pak agresiv edhe ndaj muslimanëve. Nëse me të krishterët u përdorën forma të ndryshme të asimilimit, me muslimanët kishte vetëm një rrugë: dhunë dhe largim. Shumë xhami u prishën dhe vendin e tyre zun kisha slave. Udhëtari dhe kronikani turk Elviat Çelebi, diku rreth vitit 1637, flet për më se 120 xhami të përmasave të ndryshme që ekzistonin në këtë qytet, nga të cilat sot kanë vjetuar jo më shumë se 21. Shumicën shqiptare në Shkup deri vonë, mjafton të referohesh të dhënave të regjistrave osman, italian e deri atyre serb, por edhe historisë. Në 17 maj 1844, dervishsara me më se 20.000 kryengritësit e tij do çlironi Shkupin. Gazeta Beogradski Novine e 17 maj 1844 shkruan se kërkesa e parë për autonomi të shqiptarëve ka nisur nga ky qytet. Në 1912, nga rreth 50.000 banorë që kishte Shkupi, vetëm si qytet, 40.000 ishin shqiptarë. Shumica është dërmuese edhe në vitet në vijim, edhe pse skemat me prurje emigrantësh bulgar dhe serb ndikuan jo pak në ndryshimin e numrave. Në fakt, goditja më e fortë u dha pas tërmetit të dytë të madh që përjetoi Shkupi në vitin 1963. Kjo fatkeqësi u përdorë për të larguar mira shqiptar për mes një skeme të qartë. E në të njëtën ko, duke qënë se mëse 80% e qytetit u rënua, nisi edhe një ndryshim masiv i fytyrës të ti. Synimi kryesor i institucioneve shtetërore ishte që 20.000 shqiptarë të shpëngul për në Kosovë, kinse për të shpëtuar atje, për të i dërguar për një kohë, sepse s'kishte vend banime në Shkup, i dërgojnë Kosovë. Ne i kemi për çdo qytet se sa shqiptarë kanë shku në Kosovë nga Shkupi, për çdo qytet Kosovës, dhe 20.000 shqiptarë ato kohë më nuk u kthyen në Shkup. Dhe me mira shqiptarë, brenda natës ju ipen viza për të shkuar në Turqi. Por nëse dikush mendon se këto skema i përkasin të shkuarës, gabon. Edhe sot, ato janë shumë të dukshme. Shkupi ka dy fytyra,
Njëri është krahu i investimeve maramëndse, thuajse të çmendura, që tregon një lloj megalomanie. Dhe krahu tjetër, ai i banorëve autokton, shqiptarëve. Dallimi midis këtyre dy pjesëve është më së qartë dhe tregon se cila palë mbështetet e cila jo. Të shikosh lagjet e shqiptarëve është si të shikosh një botë tjetër. Asnjë investim, përkundrazi, ato janë kthyer në geto. E çesh prandaj li? Komunës së Çajirit përmes një ndarje të çuditshme, i është hequr edhe menaxhimi i kalas së Shkupit. Edhe pse ajo gjeografikisht është pjesë e Çarshisë, ku jetojnë shqiptarët, ka kaluar nën pronësitë e komunës qendër. Në këtë krah bien në sy vetëm dy buste, zyrtarisht shqiptare, ai i Skënderbeut dhe i Hasan Prishtinës. Pjesa tjetër është një kaos urbanistik që s'ka asnjë lidhje me Shkupin, ku jetojnë maqedonësit. Ura i Gurt, një tjetër monument historik, ndan dy botë të këtij qyteti. Por rrugtimin e historinë e Shkupit, me sa duket trazon jo pak struktura të caktuara. Grupi Top Channel ndalohet në mënyrë krejt të papritur nga njësia alfa e forcave policore maqedonase. Fillimisht ndalimi mbulohet nën petkun e një kontrolli rutinë, por më pas gjërat ndryshojnë. Vetë pjestarë të këtyre forcave, ku bën pjesë edhe një shqiptar, theksojnë se urdhri ka ardhur nga lartë. Si është problemi? Kontrollë rutinore, do të thotë. Policës e policë ka drejtë. Pa diskutim, po në hera, në e në qatë të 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 Pas më se 1 orë 30 minutash bllokim, grupi i Top Channel shoqërohet për në komisariatin qendror të Shkupit. Krerët e komisariatit justifikojnë këtë herë ndalimin me një denoncim që sipas tyre është bërë pas kalimit të automjetit në një rrugë të caktuar të Shkupit. Pjesëtarët e grupit i nënshtrojnë një seancë jo të shkurtër marrje në pyetje për vendet, takimet dhe synimin e qëndrimit në qytet. Pas më se 3 orësh të tjera dhe marrjes së një deklarate, grupi i Top Channel lihet i lirë. Për Shkupin ka shumë për të thënë, ka shumë elementë të tjerë që do të plotësonin historinë e vërtet të tij. Atë histori që edhe pse është shkatruar, mbuluar apo rënuar, ende nuk është dukur. Nën toka e qytetit fshehet rrënjët i lirë, edhe pse mbi to janë ngritur pallate të reja shumë katshe, të një stili barok që kur nuk ka ekzistuar në Shkup. Është e vështirë të thuhet se ç'lidhje kanë maqedonasit e sotëm me ata antik, sepse në fakt lidhja mungon. Shqiptarët autokton në Shkup sot ndihen si të huaj, nga njëri krah qëndron politika agresive slave nisur shekuj më parë, e në krahun tjetër ajo shqiptare, që deri më sot ka hedhur vetë fjalë në erë. Të drejtat e tyre nuk ekzistojnë, jo thjesht në për rrugë e rrugica, por edhe në librat shkollorë, shqiptarë duhet të mësojnë si të mohojnë vetë vetën. Pako më paru për rrua edhe monumenti një shqiponje dykrenare, që më shumë se sa një objekt respekti nda identitetit, duket si një formë për të fshehur e minimizuar problemet e mëdha që kanë shqiptarët në Shkup. Sot ata po humbin, po detyrohen sërish të largohen, duke lënë pas këto të vërteta, që sa do të mbulohen, dalin sërish në sipërfaqe.